Ndryshe nga sa ishte parashikuar, Fran Froka e është dënuar të tejnte me 4 vite burgim dhe heqje të së drejtës për të ushtruar funksione publike. Ish kryebashkiaku Demokrat i Lezhës u shpall fajtor nga gjykata e Lezhës për skandalin e tokave në bregdetin e Shëngjinit. Dënime burr kanë marrë edhe disa zyrtarë të tjerë lokal që akuzohen për tetërsimin e pronave në zonën e njohur si Rana e Hedhun. Vendimi u dha nga gjyqtari Ilir Përdedaj, kurse hetimet për këtë dosje voluminose me 17 të pandehur u kryen nga prokurori Rion Shehaj. Seanca është zhvilluar me dyert mbyllura ku secili prej të akuzuarve është njohur veçmas me vendimin e gjykatës. Mes personave të dënuar është ish kreu i qarkut të Lezhës, Gjok Ndoka, aktualisht presidenti i ekipit të futbollit Beslidhja. Ndoka u dënua me 4 vite burg për shpërdorim detyre, si dhe ju hoqe drejta ushtrimit të funksioneve publike. Po kështu dënohen me burg ish nën kryetari bashkisë Hafizi, ish drejtori hipotekës Artan Djala dhe zyrtar të tjerë të bashkisë, qarku dhe hipotekës Lezhës. I pafajshëm është shpallur vetëm Renato Malotaj, ish futbollisti i Vllaznisë. Ish zyrtarët nuk kanë reaguar për vendimin e gjykatës së parë, por avokatët thanë se do ta apelojnë në gjykatën e Shkodrës. Hetimet për tjetërsimin e pronave në bregdetin e Shëngjinit nisën në vitin 2017, kur një qytetar denoncoi se toka e tij rezultonte në hipotekë në emër të disa familjeve të tjera. Prokuroria zburoi një sipërfaqe të madhe prej 234.000 metra shkatror tokë në zonën e Ranës Hedhun, që ishte përfituar përmes falsifikimit të dokumenteve. Bashkia Lezhë dhe Këshilli i Qarkut Lezhë, nëpërmjet shkresave zyrtare, toka që në realitet janë mal dhe ranishte, i kanë vullosur si toka të kategorisë R dhe pemtore. Nga hetimet rezultoi se parcelat ishin regjistruar në emër të personave që nuk kishin të drejtë pronësie në këtë zonë. Disa prej përfituesve të palishëm janë në listën e të dënuarve.